në sportin e arteve marcialit miksuara është një person, një individ, i cili ka bërë vërtet historin në këtë fush uh, në përmjet karierës ti dhe punës ti. Emri ti është Kabib dhe mbi emri më duhet a letëzoj, sepse është gëtë gjaj vështirë, Nurmagomedov. Gomedov. Ok? Uh, personalisht e kam ndjekur në mënyrë sipërfaqësore dhe ajo çfarë dua të duat nga aq pak sa e kam parë, le të themi, është dhe kjo është pjesa më interesante që pavarësisht ë se ndryshe nga shumë lojtarë të tjerë, ai ka një lloj strategjie që e ndjek pothuajse në të gjitha ë uh, le të themi ndeshjet që bën dhe pak a shumë të njëjtin stil teknike përgjatë për gjitha ndeshjeve pavarësisht kësaj, të gjithë edhe pse të gjithë lojtarët e tjerë e kanë nditur uh, pra sportistët e tjerë e kanë nditur këtë gjë, uh, pamë vërsishë kësaj, a gjithmonë fiton. Pra, qëfar më bënd të mendoj mua personalisht kjo kra, pra, kjo gjë dhe si e krasoj me jetën time apo me jetën e kujdo, është që uh, mund të duashtë të bësh 100 strategjitë të ndryshme, të kesh 100 teknikat, mësosh gjdoj tekniket munchme, ose mund të mësosh edhe të perfeksionosh në ekstrem një teknik të vetme. Më, kjo më kujton dhe diçka tjetër, më kujton një krasim të... Bruce Lee, i cili thoshte pikërisht këtë lloj gjëje, më mirë perfeksionoj një lëvizje 1000 uh, herë se sa të perfeksionoj 100 lëvizje të ndryshme nga një herë. Dhe mendoj që kjo uh, aplikohet në shumë forma të jetës dhe mendoj që është një leksion i cili na vlen të gjithëve uh, për gjërat që bëjmë. Ndoshta nuk kemi mundësi që uh, të praktikojmë vetëm një lëvizje apo vetëm një lloj teknike, por të paktën ta kemi të qartë të gjë që duke praktikuar vazhdimisht të njëjtën gjë, do bëhemi gjithmonë e më të mirë në atë gjë dhe do thellohemi shumë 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 në atë gjë që bëjmë përkatësisht.